Ribaj, riktheheni në Shkodër ku nuk është I panjohur ky stadium, ju keni lutur edhe për Vllaznin. Vllaznia është një ekip I madh, siç është dhe Flamurtari. Unë ndjem shumë mirë kur vi dhe si vizitor, po edhe në këtë punë që jam, më pëlqen jashtëzakonisht shumë ambienti I Shkodrës dhe I uroj shumë suksese për mëtej Vllaznisë. Pritej ndryshe kjo javë e fundit, ndoshta finalin për Flamurtarin, por ashtu erdhen gjërat dhe në Shkodër u thuhet pasi shpresë. Ashtu rodhen ngjarjet javën e parë, siç e kam parë të gjithë, ne kam thënë në një intervistë mbas ndeshjes. Mund ta kishim zgjidhur më mirë, por situata të tilla nuk kemi çfarë I bëjmë, ja lëm pjesës së fushës. Kurçi gjithçka mbaron. Si planet për sezonin e ardhshëm? Nuk e di, do flasim këtë javë me presidentin dhe pastaj do vendoset çdo gjë. Në opinion po flitet se mund të ketë ndryshim të formulës dhe mund të shtohen skuadrat dhe Flamurtari të vijojë të jetë në Super League. Atë gjë nuk e di, inshallah për të gjithë jetë sa më mbar dhe shpresojmë. Do të vijojë Ribaj të jetë përsëri në krye të Flamurtarit? Po siç e thash, këtë javë do flasim me presidentin, ai është I pari I punës dhe ai vendos pikat mbi për çdo gjë. E shikon Vllaznin kampion e Ribaj? Vllaznia, unë kam thënë dhe në intervista të tjera, është ekipi që ka bërë më mirë gjatë këtij kampionatit dhe shpresoj që të marrë atë që meriton. Tani Flamurtari pati investime shumë të mëdha nga presidenti, për të gjë falenderoj sepse më dha mundësi të jem një ndër ekipet më të mëdha të Superligë shqiptare, por ato duhet sot mbaroj dhe pastaj duhet analizuar çdo gjë për këtë situatë, për si ndodhi situata.